Kompania mediale 21 ka arritur me sukses që gjatë 20 vjetëve të ekzistimit i përmbush kërkesat për televizionet të përcaktuara nga rezoluta 51 fraksion 205 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për parimet e kartës së Kombeve të Bashkuara dhe në parimet e lirisë së informacionit, si dhe për ato të pavarësisë, pluralizmit dhe lloj-llojshmërisë së medias. Radio Televizioni 21 ofron mbështetje për kompani, organizata, shkolla, artist e për çdo kë që ka talent. Sot, në ditën botërore të televizionit, Radio Televizioni 21 u vizitua nga një grup studentësh të multimedias. Ato u pritën nga kryeredaktorja RTV 21, Antigona Bagjaku Idrizi, që i njoftoi për punën, organizimin, praktikat dhe parimet e shtëpisë mediale 21 Media. Studentët e gazetarisë dhe të produksionit në Universitetin AAB patën rastin të diskutojnë rreth qëllimit të medias dhe funksionimit të përditshëm duke përfshirë sfidat e ushtrimit të profesionit të gazetarit e të profesioneve të tjera në media. Këshillat për pjesën audiovizuale të televizionit të studenti morën nga regjisori dhe montazhieri Agron Vula. Radio Televizioni 21 është televizioni i parë që transmeton në cualitetin më të lartë televiziv, High Definition. Në vitin e 20 të punës, kjo kompani televizive vazhdon me plotë arritura. Kompania 21 ka 6 kanale televizive me bazë në Prishtinë, RTV 21 HD, 21 Plus, 21 Populore, 21 Junior, 21 Mix e 21 Newsbiz. Këtyre televizioneve me logon 21 që transmetojnë program 24 orësh nga Prishtina në të gjithë botën, nga 21 shtatori 2015, ju është bashkuar edhe televizioni i shtat, TV 21 Macedoni, me seli në Shkup. Radio Televizioni 21 parim prijes të veprimit profesional dhe të pavarur ka pasur dhe ka informimin e drejtë dhe të shpejtë, inspirimin dhe arsimimin e audiencës me programe që inkurajojnë angazhimin aktiv të qytetarëve të Kosovës për të marrë pjesë në të gjitha çështjet shoqërore, politike dhe ekonomike që pasqyrojnë zhvillimin në Kosovë, si dhe shumë programe kulturore, sportive dhe argëtuese që përqojnë porosi edukativo-arsimore, por i sjellin edhe argëtim me knatësi audiencës. RTV 21 njihet me moton e punës, gjithmonë në shërbim të audiencës, gjithmonë në shërbim të qytetarëve.